Përshëndetje të gjithëve. Dita 23 e trajnimit. Sot do të flasim për një temë shumë interesante, që nëse ne arrijmë që ta trajnojmë veten mirë dhe të punojmë me këtë temë, ne na ndryshon jeta dhe na ndryshon edhe mënyra se si mendojmë gjërat. Tema për sot ka të bëjë me qëllimin e mirë. Nisu gjithmonë me qëllimin e mirë. Çfarë do të thotë të nisësh me qëllimin e mirë? Të nisësh me qëllimin e mirë është një model i të menduarit. Është një model, një zakon. Siç kemi ato modelet e të menduarit negative, që janë të regjistruara te pjesa e trurit, që janë automatike, që vijnë vetë, ne nuk kemi të vetëdijshëm që ne i themi ato gjëra vetes, por që ja që ja themi gjërat negative. Për shembull, ndodhin situata të caktuara dhe themi e kishte me mua, ma bëri me qëllim, tha një fjalë me kujt, gjëra të tilla është model i të menduarit. Dhe çfarë? Të nisësh me qëllimin e mirë është një model i të menduarit që ne duam ta përvetësojmë, të trajnojmë veten që të ecim para në jetë, në përditshmërinë tonë, në zakonet e përditshme që ne bëjmë. Dhe çfarë? 1. Mos t'i marrim gjërat personalisht. Dhe 2. Mos të reagojmë duke u bazuar te e keqja, do me thënë të mendojmë që është futur e keqja në mes, në një bisedë, në një reagim, në një fjalë, në një ton zëri pak më të lartë. Pra e para, mos t'i marrim gjërat personalisht, dhe e dyta, mos të mendojmë për më të keqen. Është e vështirë, normalisht, se si çdo model i të menduar, si çdo gjë që është zakon, duhet kohë që ne ta përvetësojmë diçka të re, një zakon të ri, por e mira është kjo gjë arrihet. Duhet shumë punë, duhet të përpiqemi, për shembull në jetën e përditshme, në situata më të ndryshme, mund të ndodhë që nuk e di në trafik, po kthesh nga puna ose epër në punë mëngjes, dhe çfarë dikush të parakalon keq, të pret rrugën, e di që në Shqipëri do thoni kjo është e zakonshme, kështu e si këtu, po e zëm dikush të pret rrugën keq, dhe nxiton, i jep gaz, ikën, dhe ti çfarë fillon, gjej parë çfarë bën? Idiot. Qa se thua, fjalë qa të vi në moment, apo jo? Ma ka ndodhe mua, kjo jo në Shqipëri, në Angli, kur isha, dhe kush më preu rrugën, gjy e parë direkt të shaj. Qfar ndodhe në ato momente që ne e shaj me atë person? A i person, kaloj në sekund dhe iku. Iku, nuk është ma aty, qfar do loj gjëje që ne i themi vetes në mundjen ton, dëmton vetëm ne, nuk e dëmton atë person. Pra, në qofë se ti e shana të person, dhe në qofë se ti, thua, më prej rrugën, më bëri atë, më bëri këtë qfar, ti ishton atë i natin vetes, me ndonë gjirat negative, dhe qfar, filloj shenja të angthit. Të kapa pas të kapa angthit, pa tjetër, mund të dikit dhe gjithë dita me i natë, mund të zjesht dhe me personin që ke në makin, mund të zjesht dhe të puna me, nuk e di me shef, me klient, me këto që tjetë, pëse si jetë me atë humorin e kejtë, sepse i ke thëm vetes diçka negative. Por në qoftë se ti do i thoje vetes, sa gjuna i shkreti që kalo, hajde gjithë që halli ka, mund të ketë fëmijë që po i qanë nga mbrapa, mund të ketë është ditë e pare punës, po nxiton për në punë se po vajti vonë e heqin nga puna, nuk e vazhdo në punën aty, mund të ketë ndovë ndo një fatë kejsi, ndo një gjithë dhe të shkojnë në spital, të takoj një të afrim që sa po i është shtruar, ja kanë quar me ambulancë, ose... Kur mundojme të justifikojmë, veprimin e gabuar që bën tjetri, bëjmë të mirë vetes tonë. Pse? Çfarë do lloj gjëje që ne themi i thebi vetes dhe kemi në mëndje qoftë e mirë, qoftë e keqe, na bën mirë ose na bën dëm ne në rrath të parë. Pas ta njerëzit që në rrethojnë, pra, në qoftë se ne mundojme të justifikojmë ato veprimet e gabuara të tjerëve, kjo do të thotë nisesh me qëllimin e mirë. Ka një ndryshim, nga një person që mund të të ofendoj, për shembull, në qoftë se dikush thjesht bën një veprim dhe ti e hamëndëson, nuk e fakte në realitet, thjesht ti mendon thua, e tha të fjalë për mua. Ta shikoj herën tjetër, po si ja ktheva kështu, ta shikoj. E bëri atë veprim për mua, ma bëri me qëllim që u fut më preu rrugën, më parakaloj, ma bëri për mua, çfarë, merr gjërat personalisht. Në qoftë se ti, do mendosh diçka tjetër, pozitive, në atë moment, pa tjetër që ndryshon gjithë situata, ndjes për levizjet, por ju para lajmëroj që trajnimet në vazhdim do jenë me këtë lojë cilësie që unë do i shkëpus, sepse dinosauri im sa vetë e rritet, dhe kur rritet dinosauri bën më shumë zhurm. Do këthem të vëndi. Trajnimit, bateria po mbaron, kjo është realiteti, perfekcioni nuk ekziston, karikusi më është prishur,
Ju kërkoj ndjes. Okej. Në qofë se nuk e fakte në realitet, që aje ka bërë për ty, për shembul. Fakt, qëfar do të thotë të kesh fakte? Fakte do të thotë jesh në pun dhe shefi të të ofendoj. Po, të të ofendoj. A mos e le nam tani dhe një pun zdita bështi, si vepro... Më kujtoa një personazh tani që e kam pas njëherë, shefe. E zdita bësh dhe një pun sakt, ofendim, do me thonë kështu që të ullë dhe vetë vlerësimi, vetë besimin të gjitha. Ose ka dhe më keq se ka që kjo s'është asnjë gjë. Çfarë ky është fakt? Ta tregon hapur që e ka me ty. Ta tregon hapur që ka kaluar kufit. Por çfarë do ndodhi në këto raste? Edhe në këto raste është në dorën tënde çfarë do mendosh. Por ka një ndryshim me herën e parë që nuk ka fakte. Kur nuk ka fakte, ti nisun atë idenë e mirë. Po kur tjetri t'jep fakte, të shan do ofendon, kalon kufit. Janë faktet këtu, po prapë së prapë duhet të veprosh duke menduar mirë. Si? Do mendosh, po sikur ky person mos ta kuptoj që është duke më ofenduar, mos ta kuptoj që është duke kaluar kufit, po sikur unë t'ja bëj të qartë në fillim, dhe çfarë? Do ja bësh të qartë, të lutem, 1, 2, 3, 4 gjëra jo me mua, pse sepse ti kalon kufit. Atëherë në vazhdim do duket situata. Në rastin e shefit të punës, në qofë se vazhdon këtë gjë, kërko pun tjetër, e kam thënë shumë herë, sepse shumë stres. Kalon një pjesë shumë të madhe të ditës tënde, të jetës tënde në atë ambient punë, të kalosh me stres, me presion, është shumë. Më falni. Atëherë, jam bërë disa pyetje. Si në çdo trajnim, bëjmë pyetje kur është live. Unë kam marrë ato që ka thënë autoria, nuk është se kam zgjedhur një pyetje të them të drejtën te ky trajnimi, sepse aq pyetje është bërë gjithsej 5 pyetje, 5 pyetje. I mora që të pesta. Si mund të nisësh me qëllimin e mirë ku dikush po përfiton nga ty ose po të ofendon? Kjo që sapo tha më përpara. Atëherë, të nisësh me qëllimin e mirë ka të bëjë me atë që ne i themi vetes tonë, se çfarë ne mendojmë. Okej? Okay? Po kur dikush na jep shkas, do të thotë që ne duhet të veprojmë. Nga mendimi kalon dhe veprimi. Ne duhet të marrim vendime. Ne duhet të marrim vendimi të bëjmë një bisedë me atë person. Ne duhet të marrim vendimin që në qoftë se kemi bërë një bisedë me atë person, të vendosim kufi ose më saktë, vendosim atë derën e hekur të themi nuk ke për ta kaluar më. Çfarë? Mua nuk do më ofendosh më. Ose s'ke më punë me mua. Shef, shoqe, shok, i dashur, e dashur, bashkëshort, kushdo që të jetë. Kufi, kufi. Nuk ka asnjëri të drejtën të na ofendojë. Të na bëjnë të ndihemi keq. Për çfarë arsye? Shikoj, di si duhet ta mendoni këtë idenë sa të bëhet normale kur dikush të ofendon, të bëhet ndihesh keq, bëhet normale pastaj dhe nuk është se mundesh ta frenosh me. Di si duhet ta mendosh? Unë, po të isha në vendin e atij personi, do i thuash vetes. Do e bëj atë person të ndihej keq? Jo. Atëherë stop. Mos lejo asnjë njeri të veproj me ty në atë lloj mënyre që ti nuk do veproje kurrë me atë person. Dhe kështu ndodh që ti duhet të marrësh vendime. Sa do të nisësh mirë, sa do të nisësh keq, okay, mënyra si mendon gjërat ka rëndësi, po tani është pjesa e aksionit, e veprimit. Tjetra, si të veproj me shoqen që vetëm ankohet dhe bën thashë theme për personat që asaj i bëjnë keq? Si të mendoj pozitivisht? Kujdes nami se do vritesh. 5, 4, 3, 2, 1. Okay, ka qenë një ditë super e ngjeshur me panorea. Në shumë në humor sot. Kam marrë dhe energjin time dhe po vazhdon. Nejse, si të veproj me shoqen që vetëm ankohet dhe bën thashë themer për personat që asaj i bëjnë keq? Ma bëri ashtu, ma bëri kështu, do t'i them atë, do t'i bëj këtë. Sa? Kemi të gjithë nga një shoqe, nga një shok kemi pasur ose kemi në shoqërinë tonë apo jo. Çfarë? Që si bën asnjë gjë, i ka fjalë ato me ne dhe çfarë na mbushën kokën me negativitetin, na lodh kokën. Dhe cila ishte përgjigjja e autores? Çfarë mund t'i bësh një personi të tillë? Asnjë gjë. Thashë themë edhe dikur ndodhin, vetëm atëherë kur është terreni, kur i pranon personi që është aty. Në qoftë se ai person bën thashë themë me ty, do të thotë që ti ja pranon, ka audiencë. Thashë themi ndodh vetëm kur ka audiencë, kur ka persona që e duar trokasin. Në qoftë se ty të bezdis, do i thuash e dashur shoqe, unë ty të dua shumë, të kam si motor, por këto lloj gjëra jo me mua se më ngarkon shumë negativisht, se jam duke bërë trajnime, dua të jem e qetë, kam programin tim, kam jetën time kështu me radhë. Në qoftë se ty të bezdis ai personi, merre në sy dhe thuaj ai gjëra siç po t'i them unë ty. Mos e ndryshon, se sa do të mundosh ta ndryshosh, nuk ndryshon njerëzit. Plus që nuk është detyra jote as ta ndryshosh,
edhe as ta shpëtosh atë personin negativ. Njeriu negativ ngelet negativ. Momenti që ti ndryshon dhe ajo të ka shoqja të ngushtë, do marrë shembullin tënd në qoftë se do të ndryshoj. Në qoftë se ajo punë e saj, ne nuk kemi askush të detyrojmë të tjerët të ndryshojnë. Unë nuk, do me thonë, unë nuk flas as me familjarët e mi për këtë çështje trajnimi gjëra. Kush do e ndjek? Pse nuk jam askush të detyroj njerëzit të ndryshojnë. Edhe bashkëshorti në fillim po, u lova shumë ja, një javë, dy javë. Pastaj e lash komplet e lirë. Ta shikosh zotrin, në qëta të shtonë të dirë, me blokun shkruan. Mua mbet shefi, pa nuk jap veten. E shikon me blokun aty shkruan, zjerë shënime. Ishë bërë mësim, ishë bërë zakon tani. E kuptoj se sa vlen këtë trajnim. Tjetër, në rastet që mendimet negative bazohen të fakti që unë nuk kam besim të njeriu që kam në kra, si të nisa me qëllimin e mirë. Tere këtu ndryshon situata, është çështje pak më delikate. Pse? Personi e ka thënë dhe vetë, personi në fjalë, nuk kam besim. Pse duhet të qëndrosh me dikë që s'ke besim? Diçka ka bërë apo jo që ti nuk e besim? Dhe ç'është më e bukur, ti pret që ta bëj prapë atë gjë, përderisa ti s'ke besim. Pse duhet të qëndrosh me dikë që s'ke besim? Besimi e di si është. Çështja e besimit është kjo, vërtet thonë besimi fitohet, fitohet, jo, nuk fitohet. Besimi është diçka që ne është ndjesi, apo jo, që ne e kemi dhe e japim, vendosim ne t'ja japim personave të caktuar. Në qoftë se ti nuk ja ke dhënë akoma besimin atij njeriu, duket hapur. Nuk është njeriu i durr për ty. Ti nuk ke për të besuar kurrë atij personi. Kjo është e gjitha. Po ka diçka. Në qoftë se bën një marrëveshje, të ka zhgënjur, ka bërë diçka, ti bën një marrëveshje me atë person, marrëveshje që nuk ka më zgjidhje, është e fundit, ëh, marrëveshja e fundit që bën dhe i thua, në qoftë se ndodh edhe një herë kjo, mbaron çdo gjë. Çfarë? Atëherë në këtë rast, ti jep mundësinë atij personi të tregojë vërtet veten. Në qoftë se ai person e bën përsëri këtë gjë, ti ke të drejtën ta tërheqësh besimin tënd mbrapa dhe të vazhdosh në rrugën tënde. Besimi jepet, merret e personat që ti vërtet i ndjen, që nuk do të lëndonin. Në qoftë se do të lëndon, okay, ke gabuar, jemi njerëz, nuk është se kemi ndonjë intuit që të na thotë kush do na lëndoj dhe kush nuk do na lëndoj, po kemi në dorë besimin. E vendosim e marrim besimin dhe e japim dikujt që vërtet do na bëjë të lumtur dhe na vlerëson. Vazhdimisht i marr gjërat personalisht, si të veproj. Është njerëzore, është normale, edhe mua më ka ndodhur shumë herë me gjërat personalisht, gjithë bota vjen kështu rrotulleje, po ja që nuk është. Në qoftë se menaxheria mua më fliste me tonin e zërit të lartë, e bënte me çdo punë njëjë tjetër, pse unë duhet ta merrja personalisht? Ndryshova punën, po 10 punë kam ndryshuar. Bëra zgjedhjen e dur, po jo të rija aty dhe të qahesha, pse kjo ma bëri mua këtë gjë? Nuk ma bëri mua, ja bënte që të gjithëve. Nuk duhen marr gjërat personalisht sepse i bëjmë dëm vetëm vetes tonë. Ktu brenda kësaj gjës duhet të vinë vërdall vetëm gjëra pozitive, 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 optimiste, asnjë gjë negative. Asnjë gjë negative. I vetmi person që dëmton, po mendove negativisht, je vetëm ti, dëmton vetëm veten tënde. Edhe këtë ta thot një person që i mendonte gjërat vetëm negativisht. Si të veproj në aspektin që i dua gjërat perfekte në punë dhe mendoj që shefi do reagoj. Unë po qoj shumë zëri nga që ka muzikë, po dëgjon panorea të po qoj zërin shumë që të mund të mbuloj muzikën. Dhe mendoj që shefi do reagoj shumë keq dhe një gabim i vogël që unë bëj. Kjo, do me thënë, ky lloj, si mund të quajmë, kjo lloj situate, mund të themi që ka të bëjë me perfekcionizmin. Okej, okay, vuajnë shumë njerëz në perfekcionizmi, por ja që perfekcionizmi nuk ekziston. Qëfar do i thuash vetes në këtë rast? Do bësh maksimumin tënd të mundshëm, aq sa ti ke mundësi, kufiri jot, dhe aq do të stakosh trurin. Në qoftë se shefi kërkon qiqra në hell, do i thuash me fal, po ka që është aftësia ime. Unë bëra maksimumin e mundshëm brenda kufive të mi njerëzor. Kaq. Ti nuk do të çmendesh, nuk do vrasësh veten se. Shefi mund të kërkoj shumë. Në qoftë se ai është akoma kërkues, jepi dorën dhe vazhdo kërkoj një punë tjetër. Ky është trajnimi. Mbaroj dhe minutazhi, një përsëritje të gjitha nga vizualizimi, se ka shumë të ri që po i bashkojnë trajnimit, nga vizualizimi, sepse është shumë e rëndësishme, deri sot ku kemi arritur, përsëritini gjërat, shënojni dhe praktikojni mbi të gjitha, vetëm kështu do arrini t'ja dilni, që të mposhtni atë negativitetin këtu brenda. Momenti që ju ndryshoni mënyrën se si mendoni, të shikoni se si do filloj të ndryshoj jeta, siç më ndryshoj dhe mua.